Në të gjithë farmacitë bujqësore që operojnë në Kukës tashmë po shiten fidanat e ri frutor që sipas specialistëve, nga muaji dhjetor deri në fund të muajit janar është koha e duhur për mbjelljen e tyre. Muaji dhjetor është muaji më i dal për mbjelljen e këto frutorëve. Po mund të shtihet edhe për muajin janar. Hapet gropa, gropa të plota me përmasa 1-1, mosisht 1-1, edhe është në vend në vet, rezervohet lakështia në grop, është e pështashme edhe fillon masi aktivitetin e vetë fizikologjik pema më normal. Agronomi Faik Stanisha thekson se tashmë fermerët dhe banorët që jetojnë në fshatra kanë filluar të kërkojnë këta fidan të ri, ku më së shumti po blejnë hurmën, mollën apo agaret. Tani ka filluar hurma më si të gjanë, si sa kanë njoftë hurma në qytetin tonë, po që kërkohet më shumë janë këto farorët, farorë mollë, darë, edhe ftej. Edhe për thamorët me qëshi, sidomos qëshi e hershme, kajsi ose sidelia, si që thonë. Të gjithë fermerët që merren me kultivimin e pemëve frutor, tashmë kanë mundësi si për zëvendësimin e pemëve të thara apo shtimin e sipërfaqes së mbjellë.